të bënte një masakër më të madhe se ajo që ndodhi në një fshat të Beogradit. Ky mësohet se ka qenë plani një 53 vjeçari në Serbi ndaj kolegëve të tij të punës. Tashmë i ndaluar nga policia, thuhet se gjatë kontrollit në shtëpinë e tij është gjetur edhe një municion armësh plot 84 fishek. Nuk do të leh, por do të bëj masakër, më të madhe se në Mladenovc. Fillimisht do të vras katin e parë dhe pastaj gjithë të tjerët, citohet, të ketë thënë i arrestuari.